Jeni klienti Alt Telekom dhe keni nevojë për zgjidhje? Ju duhet ndihma jonë nga afër? Me projektin e ri Rezervo dhe Tako, Alt Telekom ju jep mundësinë e rezervimit të një takimi nga afër. Kliko në linkun e mësipër për të zgjidhur problematika të ndryshme me drejtues të departamentit përkatës. Kliko Rezervo dhe Tako. Zgjidhni datën për takimin. Plotësoni detajet e takimit, të dhënat personale, çështjen që dëshironi të trajtoni dhe klikoni rezervo. Pas kësaj, do të merrni një email nga kujdesi i klientit me të gjitha detajet e takimit tuaj. Faleminderit që rezervuat një takim me ne. Bashkë me kontributin tuaj, Alt Telekom do të rrisë cilësinë e shërbimeve. Ju mirpresim në zyrat tona të datën dhe orën e takimit. Alt Telekom, me ju të parët.